Mund të ta përkufizoj me një fjali, nuk do kisha zgjedhur kur baba tjetër. Nuk e kam ndier kur diferencen e madhe të moshës midis nesh, pasi ai në asnjë moment nuk e jetoi jetën si një 70 apo 80 vjeçar. Gjithmonë jetonte sikur ato 16 vite vuajtje ja kishin borxh dhe nuk i kishte kaluar, pra ishte më i ri se aq. Vital, optimist, mesazhe për jetën, për dashurinë, për njerëzit, për respektin. Kemi pas një marrëdhënie të shkëlqyer, të shkëlqyer, të shkëlqyer. Çfarë ju ka mësuar babai? Çfarë ju ka mësuar? Babai më ka mësuar të mos akmerrem, babai më ka mësuar t'i dua njerëzit. Babai më ka mësuar edhe më ka mësuar dhe mos t'i besoj kollaj njerëzve për atë që ka kaluar. Më ka mësuar vlerat e vërteta në jetë, më ka mësuar vlerën e anës monetare, e anës shpirtërore, e anës njerëzore. Më ka dhënë shumë, më ka dhënë shumë, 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 shumë dhe jam sot plot me kujtime dhe me mësime nga babai. Pasi doli nga burgu dhe ju në farmëri ju e kthye skenës, ju ishte gëzimi tim më i madh, ishte kënaqësia më e madhe, ishte i lumtur që mundet kishte një fëmijë, që mundet kishte një pasardhës. Është vërtet, është vërtet. Ai në fillim të daljes nga burgu nuk e ka menduar kurrë që jeta do t'i jepte edhe gati 32 vite jetë, që do martohej, që do linte një djalë, që do ta bënte prap Shqipërinë të fliste për të me koncerte dhe me artin e tij, edhe që do arrinte në këtë moshë. Muaj të fundit ai ka qenë sëmuar. Herën e fundit që e kemi parë që dalë në publik ishte për vaksinën. Si ishin muajt e fundit jetës së tij? Muajt e fundit e jetës së tij normalisht nuk kanë qenë të lehtë as për të dhe as për familjen tonë, por vuajtjet, kalvari i madh i vuajtjeve që ka kaluar, një smundje e rëndë, mosha, të gjitha bashkë, është ligji i jetës. Nuk kanë qenë të lehtë edhe ne preferojmë më shumë t'i mbajmë private dhe ta mbajmë mend Sherifin triumfator dhe në skenë. Le të flasim për atë krijtari që në fundi ta bënte pas demokracisë dhe krijtarinë që e ka pasur të në arkivat e po. Së shkuarës. Çfarë është bërë me të dhe çfarë duhet të bëhet? Unë mendoj se krijtaria e tij më e bukur ka qenë pjesa pas burgut, e perlën e Luan Zhegut, sekënduam Let It Be dhe Simfonia e Nënës që janë dy këngët e tij ikon. Unë do të jetoj për të mbajtur gjallë kujtimin e tij, muzikën e tij, vlerat e tij dhe mesazhet e tij për jetën.